Jo, përshëndetje Shqipe, mirë se erdhët, te një video e ri për gaming. Mirë se erdhët Shqipe të loja, tre loja horror që kina me lujt. I kumë zjedhë Shqipe loja në atë matë frikshme. Edhe të më Shqipe tash kome po gjithashtu edhe epizota që kina me lujt tre loja të frikshme. Dhe me thonë në video, dhe me thonë ka tri loja të frikshme kina me lujt, jo vetëm një. Kena me lujt një, vetëm që fëson shumë e gjata. Adin se për shemo tri loja shumë gjata së mujnë. Asa ato na morën ka 5 orë dhe torë. Mirë pun, kena me lujt lujt të shkurta ka 3 orë. 3 loja të shkurta në një video. Se jam bobo dos, jam të dhe qa me furë. Okay. Qike loja po është i për quat Death Trips. Ullëthimet e vdekjes quat. Edhe, ta këshurë mi fajron. Se s'po nëllë që ke muzik krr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 
Inspector Mr. Mo James. Okay, Inspector Multi James is on a hunt for a serial killer called Lady Death. The last victim of this dreadful criminal was found at the Cheap Hotel, where Lady James is currently investigating. Unfortunately for the inspector, the murderer is still there. Oh shit. Okay, October 31st, Inspector Multi James is on a kërkim të një vrasjes së seri që quhet Lady Death. Femra e vdekjes. Jo, vdekja e femrës, po, viktima e fundit u gjet në një hotel shumë të varfër. Të cili hotel po s'ka shku mërë të varfët, ej, më zukon këne në kana, se na i kena hotelat e lira. Në fakt, disa. Okej, okay. Dhe me thonë, ku Lady James is currently investigating? Ku, dhe me thonë, femra James, për kjo më gjithë s'ko ka femën më nese. Ku ka dhe me thonë, duke hetu ho, duke hetu ho, duke hetu rostin, se qëfar për ndodhë në atë hotel të varfër të lirë. S'ko ka konë hotel me 5 yje. Okej, okay, dhe me thonë, për fatë të keqë, për inspektorin, mbytë si është alo atje. Dhe me thonë, na shipe, unë jam, unë që shpëshjet, unë jam që ke vojza, që ke Lady James, që të shku duke e tu rostin, edhe vrosin si serik, po thotë, është alo në hotel. Okej, okay, unë po s'ko marrë, dhe me thonë, të kjo hoteli, ja. Aha, po s'ko marrë të kjo hoteli, edhe, dhe me thonë, ku marrë për këtu recepcion, kërkush s'ko ka asë, Halo, recepcion! What the fuck are you, man? Ku je, hey? Po më duhet, në fakt, unë jam inspektore, se ku kom femën. Inspektore, edhe po kam qef mu, po kam qef me hetu rastin në këtë hotel. Ku marrë vetë, s'kam naj përfërcim benoa, jash bile naj policë mëre, që shvjen inspektori vetën, në me inspektori është, që me thonë, du të më konaj pak anonim. Incognito mode. Okej, okay, këna ardhë me shiku këtë hotelin, më sot dikush të më shiku jashtë, jo, okej, okay, shipe. Ta bojna na pra inspektimin. Hetimin, kadal kadal, okej? Okay? Dhe me thonë që tu ku ka lifti, ja, ashensori, për me shku nalt. Okej, okay, që tu e posh një qelcë, më thonë që kjo qelcë për me morë. A thash, se 100% na duhet atje nalt, adin? Kompiter. Që ka këtu? Më shil ku ka, bën bën ta marrë një pije, posh allojnë, se... O, mu ka tërë fytja dhe për një me një trole që tu mu ka tërë fytja, po du të shka me pipo. Hajde, qkoj na edhe ta këshyrmi. Na shqipe duhet mu konë shumë të kujdesshëm, sepse mbytë si është në hotel. Wow, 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 wow. Arrova me i kol dritat, nalo. Ndrova mendje, shka posht. Shtype liftin për posht me shku. Shtype liftin për posht me shku. Po ma merë mene se dikush o torën për që atje. Shtype liftin posht me shku. Shtype liftin. Posh për du me shku ule, s'po moj me nërë shumë tërë atë t'jes për shakur gjo. O, zatë, okej, posh allojnë, mby... A! Shqipe, posh allojnë. Një loj ka të shkurt. Në bytë si atë nalë ko ka konë në koridorë. Tu më një ka i mu, tu më përmblel. E ka prej këtë foskën aty të lullave. O, zot, kush e ka po që të lujen. E, po s'ka po For Ameus. O, ti.
Vë të djallë, pasha zotin, atë nonën të hungësha. Në fakt, për të mire kam fjallë, atë nonën të gëzufësha, për du me thonë për mire kam. Se pas ka pani loj, që qa roke, shumë të mirë, pa kef, unë me nëse kom bukane frikshme, kërë posh kërë i dojnë shumë të erë, kërë posh, a i mbytë se u rëzu. Oke, shqipe pa ndërë shumë, shkojnë atë loja e dytë shqipe, ke shumë e shkurte, po, shkojnë atë loja e dytë që ja kom pregatit për juve. Loja tjetër quhet shqipe, nuk po m'kallzon atë din kush se ku ka me kamera poska të bëjnë. Që shpeshini këtu, koket me kamera, koka të poska din për me i kështu new game options, do më thënë direkt po qoj ka në loj, që shpeshini këtu për start, new shift, shift i ri, puna re, your today task is report all anomalies you see. Mi raportu do më thënë të gjitha jo të zakonshme që unë e isha, do më thënë që të shkat që bon të keq. O, ku ka si ajo, Five Nights at Freddy's. Me, oke, okay, këtu po është dipos nga kamerat. Oke, okay, shqipe, tja bojna start. Loja e dytë shqipe, që e kom pregatit. Wow. Wow. Oke, okay. Wow, oke okay. Wow, oke okay. Oke okay. Oh, nice, oh. Oke, okay, tha, mikshur dhe me thonë kamerat na. Mikshur kamerat, ha. Kamerat, jem t'i kshur ketë, pasha Allahem. Kamerat, që tu ku ka shtrate, që tu ku ka jashtë, në fakt, kje korridori, këtu ku ka dhoma e nejes, kje ku ka kuzhinë, jo, edhe kjo është si pushimore, si diçka, këtu është dhoma e nejes, qia, shumë dhoma të nejes, po, s'ka mërë burë këto, dhoma nejes, jo, kjo fakto, kuzhina, për të mërë se për duhet mikëshyrë, kjetë për duhet mikëshyrë, ama që është muj mi raportu, në ishi për këto, report, që, mi raportu këtu nalë për duka, okej. Okay. Në që se përshikëm dikun në esen që për livrit, veshja për nalë të raport, a? Shqipe, këshur një mirë, senet, edhe unë një mani edhe ju pak, ej. Se unë esen të po kërgjohën që është duke livrit. A jetë të po ju në esen? Falloj, ketë në regullon që shukon. A, karika! Karika! Okej, okay, e fumit. Okej, okay, veshme, jo, e pesta! Studio! Po thot çka ka lut. E ka rrika më ka lut. Apo është armë në kamerë extra object ghost intruder. Ghost. Okej, okay, e kam poshtë me ka rrika u kanë kthy me ka unë, u ka kthy tash Anina. Okej, okay, e bona report. Jo, po thot nuk ka ndodhur kur gjon që si sene. Për shka mëre studio light anomaly. Error. Pse më pasha zotën çike ka rrika u kanë më ka rrika çashtu apo mbajn synt më shipe. Pasha zotin, mos baj marbesh zotin, mëse nashta u konë qështu. Këshur në shqipe ju muni me këtë videon. Këshur në u konë drejt, ka unë në ka rejka, apo qështu u konë, ka unë atjot. Large amount of anomalous epithet in the facility. Te facility po thot, te facility po thot, jenë pot disa sene. Jenë pot disa gjëra. Kua mërë kje facility? Mëson që kje facility? Shqipe, a jeni tu e po qëtu? A jeni tu e po qëtu, shqipe? Dhe me thonë që tu të fotografia për duke të si një qenë. Si një qenë. Oke, okay, tja bëjnë unknown, ghost, oke okay. Për duke të si fantozë. Te fotografi... Qa po po më të marrë, qa po po marrë? Ska ndodhë kur gjonë, po thotë. Oj, jo, jeni të malujtë më qokën. Unë e di se jem të po, unë e di shka për loja, nuk për të linka. Unë e pera për tëjë, qyre ka rikat. Diçka poshtë në dritore! Diçka poshtë në dritore! Të ka mirë akotë, të dhoma e relokësit, extra object, jo. Intruder light shadow anomaly, që kje u konë, të dritore, akun po diçka. Diçka akun po, inshallah e vërdet, mësë më thani kur gjonë, sonë, që apet po thatë kur gjonë, s'ke po. Qysh me ju për më ka zonë i mu, që akun po, unë e di se që akun po! Të falësit e hezbin episode, too many active anomalies. What? U ka restartu loja se s'ku mujt mi gjet. Ok, ta shumë edhe një shipe kuka. Kuka pak e zurshme. Ok, që shpeshini shipe që ati të fotografia. Ajini tu e po. Të fotografia taj hormonia të qyre nalt. Fotografia është në regullon në tash. Dhe ma thonë janë dy persona. Pas taj po bëhet një sene e zez aty. Për që ato në pja bëjë report. Për nuk përma kujnë këta. Nuk përma vlerësojnë. Edhe karrika, shqipe, në toj po që tu karrika, on është vetëm një karrik. Ma hirët ke edhe një karrik kënë zit e pështetët. Që, karrika on është ashtë drejt, tani po shkën tjot. O, në pisha këtë senet pisha, po nuk po ma vlerësej në reportin. Unë pja bëjë report,
Amo duhet me dit qysh mja bon report. Këtu po shkruan abyss anomaly kamera error extra object goes intruder. Kush me dit arsela o burr. Pasha koronë, se s'po di une. Se shpas ka plëcene të. Okej, qëto është gjithçka mirë, te kamera parë është gjithçka mirë, te e dyta edhe këtu është diçka mirë. Edhe këtu kur gjon. Edhe këtu. Këtë njerë për njerë jena shumë. Vesh pak. Shqipe nuk po muj me vrejt shumë o burë. Nuk po muj me vrejt ati shumë sene. Se aj burë i thojke në loj thojke duhet me shiku ti shdum sene. Po dhët edhe koft qëft edhe një gut në kush. Që fotografia. U bo që fotografia. Shero spatil anomali. Që të fotografia u bo ti shka e ziz. Unë e pja bëj report për nuk po bon. Që error. A no në ta kosha. Living room. Pasha zotën që ku është. Pës pja bëjnë report. Unë e më të po. Mas luni qoke. Son fer që gjë. Nuk kon. Son fer që gjë. Shqipe. Valla son fer që gjë. Që edhe karika. Për në pja bëjnë report. Me son që kjo fer. Nuk kon fer. Që tu është. Që, qyre ka rikën që shëqitë në shqipë në tavolinë. Ape shë, living room, object change. Që, që kjo du të më kone sakë. Dhe me thonë, objekti u ka lëviz. Që, a thash, fixin anomali. Që, a thash, e bo në sakt. Ta shën shqipë edhe që e fotografia. Oke, okay, tja bëj meren. Tja bëj të porës. Tja bëjt porës. Warning, large amount of. O, oh, që urzu edhe një karrik, okej okay. Tja bëjt living room, object changed. Object changed, që kjo du të më konë e sigur. Të me thonë, objekti ka lëviz. Që, a fash! Yes, okej, okej, okej. Shqipet e mija. Po ime të bëjt ma mirë. O, ta ulon t'jo është. Okej, okay, tja bëjt edhe që tu. Studio object changed. Të me thonë, objekti ka lëviz. Karrika ka lëviz, ka ona e djollt. Edhe që kjo është e sakt. Yes! Super! Nonën ja u koj, sha. Është gjithë shka në regull. Mos ka lovizë mërë dishka që të po që ke ka rika. Okej. Dishka po thot ka lovizë, dishka ka lovizë. Qa ka lovizë mërë? Qa ka lovizë mërë? Okej, mos ka lovizë? Jo. Mos ka lovizë të e funit, najsen. Tja baj objekti ka lëviz. Jo, son. Shet, ku ka lëviz, me ku gjon se më të po që ka lëviz diçka. Pizza, mos ka lëviz që e pizza. Object change, të studio. Jo, në fakt që ke fotografia. A, po, a thash, shipe, diçka ka lëviz. Që ke fotografia që të në qmoj, që të nalë. Kalo, u ka ndryshu. Tu shku, tu distancu. Apo të një me më friksu, po su në më friksa një mu, ej. Unë e ti sa është ja i loja 5 Nights at Freddy's. E di se diçka ko me dollë, amo nuk ko me lonë me dollë. Ok, karrika ka lovis të relax room. Object changed, karrika u ka lovis shqipe. Që shpeshin i këtu në qmojnë, që? Yes, shumë mirë jem të shku. Ska birë none që mu mundet me friksu diçka me kamera. Kamera living room. Light anomaly, që kjo është, light anomaly. Jo. Living room, shadow anomaly, që kja do të më konë, shadow anomaly. Jo, do të më konë, spatetal anomaly. Atë më inshallah unë që kja, se më do ditë mërë cilën me shtyp. Pa cilën me shtyp mërë nënë, se u kojsh, oh! Shqipe, qëshinë të e po, shqipe, nuk ka shansë, shqipe, kjerë lojë është ma shumë për edhe me të marë ku. Dishka nuk, o është e frikshme pak se du është dhe me thonë, dishka ko me dollë në fundë. Dune e kumë ditë se këtu, që se ti mund është dhe me thonë mi kryket që të senet, por nuk për ditë cilën me shtypi që aty nëse, nuk për ditë, abe, as një unë asë po banë. Dhe me thonë në fundë ko me dollë dishka se të 5 Nights at Freddy's. Kështu që kjo lojë shqipe nuk ka fund, sa është një lojë shumë e gjatë që kanë më paraqit njëjtat scene, kanë më përsërit.
Kështu që unë që kjo video do me thonë kjo që kash. Na shi përshkojna me lojen e tret që ja kom përgatit për ju. Loja e tret qipa është stacioni. Nuk e di stacioni autobuzit, a stacioni kerret, power car. Dhe me thonë kemi të bëjmë me vetur, me kerra. Dhe me thonë stacion, muj me thonë që është pumpa e benzini. Dhe me thonë aty të petroli. Është 100% mazi edhe kerri koka që aty. Ta shyrmi qa ko këtu. Ok, dishka ro që atje me të porën bre. Pasha zutin. Që tu ro dishka me të porën. Piq atje e posh. A e posh i be. Si janë isi loja dishka ro që kje ka ro që tu. Ok, apo mu i ka me qelë dire na. Aha, ok, nice. Që kje ka ro posht. A, që komët e mija. Po mu i ka me dhe lezet mikshyra. Oh, yep. And I'm fucking down, yeah, I'm gonna rap time, don't rap it, that's going like flash. Ok, po mu i kemi marrë potato chips. Chipsa me me patato, zë nga mi thonë ma kosovarqen. Me kompira. Chipsa me kompira. Ok, a mu i me ongër mërë borë. A, pse ju qyre qysh por, që omër kjo këmish kështu. Yeah, oh, baby, come get me. Mu qumë shni mu, mu milk. Okej, okay. Kena orë që bëna në petrol, në vetë se me një që kjerën që na u ka prish, na kena orë, në vetë se me një, it's locked. A kena nëjsen me morë? A, s'po hopët, normal që jo, se kjo është, a, unë on kjo, unë kjo petroli jem, a, i ku jo, se që shikëm unë e qilësat, për shemot, me një të petroli jem. Okej, okay. Që tu e post në një letër të kjerë. Qa po shkrum të asho. I need to find wheel, hydraulic jack and battery. Që ta senet që du të mi gjithë. Një rot, një jack on shtë një farë cevi. Hydraulic edhe një bateri. A mu e alë qani me shku, a? A kom nëjtë dritë se kom enë qani me shku. Okej, okay. Du të mi gjithë qipe qatë o senet. Në këtu s'po bën me imrenda. Ta shikojna që nina, qyre që shikan qita. O, që tu du t'me shti, ku ta mbushish, që tu du t'me thyra, mërë vesh! Mi u kala, mu papa, Johnny, Johnny, yes papa, pum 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 pum. Oke, që tu du t'me po zdiqka, që tu pi që tu jem të po, një sen t'kuq, një sen e t'kuq e jem të po. Onsh kjo, ah, hidraulik, soj, më i thajnë me, ke që e ngre kjeren, dijaj lic. Për një me, mire kje, për me ngrit kjeren edhe, për me këshur që ako pusht. Ama pëse nuk pe qet? Pëse nuk pe qet? Pëse s'po ban? Ku duhet me vendos? Ku duhet me vendos këtë dejalicën? E? Oke, okay, besoj se qëtu, ha? Se s'pe merë, ma, oke. Okay. Qëkojnë e ta këshur me zdi pëse nuk po vrapon, kjo mëre s'po vrapon, kadal kadal po jitë, avash avash, s'pi gutët o, shipe, këti gurgjon. Oke, okay. A, këtu që i mbojtë ta mjetët, alitët. Okej, okay, shumë tërë, valla, kënina, nuk jem të po. Ooo, paska bon deshje diçka qëto. Paska bon deshje dikush, edhe paska asir rrut. A, në fakt, neve nuk ka shpërthy, nuk ka kris, dhe me thonë, kje rruta. E, na duhet mja ndruhe. Duhet mja ndruhe. Ooo, ja. Qa u bo mëre? Qa u bo mëre? Qa u bo mëre? Aha, ku kam t'ja ndruhe? Ku kam t'ja ndruhe? Qe? Po ku shot janë ndru bërë në, kur qënë se më dhe bregu dhe me dorë! What the? Qa më mërë këtë qëllë si kuq? Qa më të ndodhë mërë e kështu? Rot? A, fantozmat? Pa shazotë, që mërë që ako kanë fantozmat, që shpa ta prëka ditë kanë punën, s'po s'ke nevojë, o, fantozmat ko kanë të mira, shqipe. Fantozmat ko kanë për të një bojë, këmaj, mi janë ndru, rotan. Oke, okay. Më kanë dhoni qëllë kuq? Vece ki. Qelëcën e vecis. O, pasha zotën, pashë mirë se kesh në zërë, por asë me inë veci, në toj letë, po, kem mbyllat. Po, nuk, mu po më interesim kush ma dha që qelëcën e kush mërë, a ko më si me mshelë që dirë se, po, ndidë na maj sigurët! Jo, maj sigurët janë është me qelë, se me bo me dollë di shkapi vecis, ja futi vrapë, në fakt neve na vynë edhe një bateri, shqipe, një asë akumatër, akumulator na vynë. Kush e ka bo këtë sen? Kush ja ka qo kryt në mes me sakic? Ko ka kon të ongër tërë të ishkriti. Qyre, vanil ko ka kon të ongër. Përshëndetje.
A bën të marrë, jo mërë bati. A kollore, të tuaj poska. Që ki ku ka augumaturi. A bën me morru në qatësenën. A bën me morë. Që shpijin pipush, po ka. O, zët. Kukë të shmarë loj, se këmë di që o një loj këtu, më ka shdi shumë me kesh, pasha zotë, se këmë pritë qipe, se onë që shtu, e këmë di që o horër, a mo, më ka pëlqy, muj me thonë shqipe se e konë një loj e mirë, e kanë po, dhe me thonë, edhe grafikën e ka po estrem, mirë po, e patë edhe keni do me thonje, dhe me thonë, nuk kesh shumë e frikshme mirë, po e pati do me thonje, që tjep një farë, sikletin trup që u të friksan, që ose edhe ty të prishet kirri, natën që kënë stacion edhe shë se një njërë dhe me thonë, e pas ka my dikush, edhe del një krym, një bumar, apo një insekt, me kryt e tina edhe u më ha mund që shbërtit këj kjo. Kjo ke vundi saj video dhe shqipe, falem dhe shumë, më sarani me bo like, komentën e gjithë, edhe më sarani shqipe që është ma mod dhe me bo subscribe, dhe në video në rolles, unë vesh ju lot duke buqesh, edhe ju gjithë shajnë qolla duke buqesh, miro po shim, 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 shpejt në video të rolles që vinë. Bye bye.